Po, dje kesh me një televizion tjetër edhe njeni dikun lajmru prej një shteti tjetër dhe tha prej dite sot me Albin Kurti nuk është kryeministër. Ai mundet me thonë që ai nuk mundet, nuk mund një person, nuk mundet me thonë prej dite sot me ai nuk është kryeministër. A ka me qenë kryeministër ajo, unë besoj që shumë gjatë Albin Kurti e vërtetojmë vitin e arshëm, dikun ka shkurti apo marsi, kur janë zgjedhjet e arshme. Edhe ne me vendimet që i ka bë zoti Kurti, Albin Kurti, kryeministri Kurti, po sarsisht për çështjen e veriut, ai na i kthej sovranitetin, na i kthej dinitetin, na i kthej shtetin. Po të mundoj të vendimi. A mendon se kemi kërku llogaritë këtë pjesë? Kush mi kërku llogaritë? Elektorati. Po elektorati veç ka me votu më tepër. Edhe mos i ka dhënë toka, po si, po si ka dhënë. Po çtu je gabim. Nuk i ka dhënë toka, kërkuina heq, veç e ka implementuar një vendim që tjerë t'ja kanë dhënë tokën. Po shtrej pyetjen e ka implementuar vendimin që ka bërë kështu. Un po them, a konsideron se kërkon llogari politikanit që i kanë ardhur këta tjerë për shkak vendimeve që i kanë marrë, për cilat kanë thonë se nuk i bojnë. Unë ti kena kritiku për çështë të gjitha speciale, për ta kanë bërë. Tash më shtrej si pyetje. Nëse standardi ka qenë për ta tjerë që i keni nuk i kemi votuar me 14, shkurt e kemi votuar këto. A mendon se do të penalizohet në aspekt elektorat? Elektorati kam i kërku llogari pse e kundërshtove në fund e pranove. A mendon se kemi prek në elektorat? Ata shumë i vitin në arshëm, po un po ta garantoj që Albin Kurti fiton vota shumë më shumë se ç'i ka fituar me 14 shkurt viti 2021. Thuaj se s'ka logjik këtu që un po ta garantoj që ky emision ashtu incizu edhe shumë do të vitin e arshëm kur do të janë zgjedhjet që a ka me pas vota më shumë ama pak. Un po them që ka me pas shumë më shumë. E sa i përket gjykatës speciale. Llogari për diçka që ke bë, ke thonë se bëj edhe pe bëj. Jo do të pe pa interesi ku është. Ata që e përmenë gjykatën speciale, ata kanë qenë shumë burrat mirë, kanë qenë burrat fort, kanë qenë udhëhet shtetror, udhëhet se dhe të luftës. Ata kanë bërë për interes të shtetit zoti Gashma, në barë përna mi kritiku sot. Pat kësish, ata ju përmbajten asaj, thanë për formojnë gjykatën speciale edhe formunë gjykatën speciale. Po me njëherë ju ranë men ma vonë, se neve na bjen men zhetoni pak ma vonë, ma si të bojmë do veprime damshme, dikun me njëherë ju ranë men që është e damshme, edhe tentun me zhbanket gjykatë speciale, dikun në duke që ka qenë data 21 dhjetor e vitit 2017. Po. Dhe pastaj ishte reagimi Amerikan, Britanik, Gjerman, njeni e tha, do thot prej ambasadorve që ka qenë dita apo nata ma e rezikshme në Kosovë pas 12 qershorit 1999. Pe thonë njëri ironike që kanë zbatu premtimet e veta, a ka ma keq, do thot kur dikush, është në cilësi të presidentit, apo të kryeministrit, apo të kryeparlamentarit, edhe bën zhurëm, edhe imshon tavolina, me formu gjykatë speciale, kundër vetvetes, kundër shtetit vet, kundër UÇK-s. Por edhe kjo është nëse shkojmë me standarde dhe kjo ndon tok ndiku i lani manastiri kundër vetvetes edhe interesit të shtetit. Nëse mot me standard. Zoti Kosh, po duam lidhje me gjykatën speciale. Unë jam tu të kuptu ti. Zoti Kosh, kuptom edhe ti mua. Po unë po unë më shkoj standarde. Nëse ato shtetit kuptohet me standard, duam me mot zoti Kosh. Na gjungull nuk jemi, na nuk jemi diku në ifar shteti në shekullin e 15. Standardi standard. Çat moment, po standardet kilogrami e kilogram, si për tomën si për fitore. Standardet, krejt okay, standardet i kanë formuar tjetër kush. Edhe unë po ta garantoj që këtu ka pas dilla të lloj-llojshëm, edhe po ta garantoj që çita gjyqtar viti 2016 nuk kanë kur farfaj, çita gjyqtarët e gjykatës kushtetuese. Këta veç kanë thonë vendimi i plot fuqishëm i vitit 2012 edhe duheni me apliku. E qysh ka deri te vendimi në gjykatën supreme, dhomën e veçantë gjykatës supreme, deri në vitin 2012, unë besoj që duhesh me bë emisione speciale me gjetë mas pari lëndës e kërkush pe ka paramënohe. Dobon, tema ma e nëzit, po sa që është ditë e fundit, më smonë vitet e fundit, është për manastiren dhe deqanit, ama kërkush nuk e ka lëndën. Momenti që e merë lëndën, edhe shep, prej ditës parë, kush ka bo pa di, jo lëndën, lëndën, po kërkush s'pe përdora, dipse, sa ty ka emna mbi emna, kush e ka inicu lëndën, ka emna mbi emna, kush nuk ka paracit kërkesa, kush nuk ka paracit ankesa, kush nuk e ka kundërshtu, do thot kush nuk ka kundërshtu. Është dilli, pse tash po mfol aspektin, an aspektin juridik. Dilli është edhe politik, po dilli është edhe politik. Ti duhesh me ditë se spaku dy herë ka pas intervenime të presidentit amerikan Joe Biden, më herët jon kon Albin Kurtit, që ka kërku për shembull ato trazirat e vitit 2004. Ti e din që na çasi njerëz jemi, na shqiptarë jemi shumë të çuditshëm, na nuk e dim hala. Kush i ka organizu trazirat e vitit 2004? I kemi një lloj që thonë jo mirë kon, do të thotë, na se dim kush ka organizu. Po thonë do mirë kon, do të se e pa kramete statusi Kosovës diçysh i pa definuar. E si mas ty në kënë se 2004-shka, ndihmaj që miran vesht hujve që nuk mundet me me statusi Kosovës. Zotikash. Po tash, atëre u dëgjën kishat,
edhe para menohet, dhe thot, sa ka damtu aja situatë, qeveria atash me ka bo mirë, ka nda fonde për mu rindërtu, sepse na dulëm shumë barbar në botën e civilizume, kur dje këti objekte fetare, në liri, sepse liri në keshmi pe 1999, në vitin 2004, i bje 5 vjet lirë, e tash mëlle pëqomi, do të të si gjungëll, edhe pi Diegom ato. E diri me ditën satme, edhe pse fatkeqësisht janë vra, 20 shqiptarë, janë plagos me dhjetra e po me qindra, në protestat, apo të themi në vitin 2004, zdiat që shmiquit ato, do të të na, edhe ditën e satme, ata janë vra mbi 20 shqiptarë, jën plagos me cindra t'il, na nuk e dim kush i ka organizu. Edhe ata që edhe mujnë me dit kanë shuj, diri me ditën e satme. Zoti Gashi. Për të thëm, këtu ka dila politik, edhe për të thëm, këta dila politik janë bo pa Albin Kurtin, para Albin Kurti ka qenë gjithmonë në opozitë në atë ko, edhe ta. Por i ka kundërshtu e së të implementon. Po, kjo e ka kundërshtu edhe par dje në qeverin... Por, e ka implementu, po, kërënqime me thonë spajtojnë ato me dhe ajdejnë mbranë ati. Mirëmi, po, njëjtë anë që spajtojnë, po, duhet me implementu... Se po shkojnë, zakonin shkojnë minutat shpejt, e të dytë flasëm shpejt, po du mu këtë të kritë tema. Okej, pesvoglojnë atë temp.